Ngriti si pari në edicionin 11 i Tirana International Film Festival. Këtë vit në këtë eveniment artistik do të marrin pjesë më shumë se 1200 filma nga 91 shtetet botës, duke e bërë të afrohet festivaleve më të mëdha botërore të filmit. Ceremonia u hap nga fjala e organizatorit të festivalit, Ilir Butka, i cili falenderoi Bashkinë e Tiranës për mbështetjen e dhënë. Është një edicion i cili vjen këtë vit në kuadër të Tirana Art Days, një aktivitet që organizohet nga Bashkia e Tiranës dhe që sjell përpara publikut të kryeqytetit një atmosferë të pasur me aktivitete ku këtë vit patëm fatin të jemi në fokusin e bashkisë për sa i përket organizimit të festivalit, i cili për gatë dimensioni dhe për rëndësia ka marrë vëmendjen e dur. Mes personaliteteve të njohura të botës së artit dhe kulturës, ishte edhe aktori më i njohur Enver Petrovci. Vetëm t'ju uroj suksese, unë bjen mirë se vitin e kaluar, apo ka dy vite, kam qenë edhe i fitues për rolin më të mirë. Kjo edhe më tepër më obligon që të lidhem për këtë festival, edhe mbien mirë se kam ardhur. Ceremonia u mbyll me shfaqjen e premierës së filmit të parë me titull Ada nga Spartak Parani.